pas sa muaj shkova për herë të parë tek estetisja? Pra, nga lindja, pas sa muaj? Unë kur linda njeri ishte estetisja, atë ditë, e të goxha e pistullosu, po. Duhet isha me make-up, Maja? E kish bëra një mbrojtje psikologjike, do me thë bëra nga pamja jashme, unë kisha qik problem me diçka, dhe tani e mora me pak frike tjera, edhe thash, doja të jepja vetë si me, që unë nuk, unë po shkoj për një gjithë bukur, për linë fëmijën e o kjo, dhe stetë të them me pamjen e jashme, unë u sheja pamjen e gjëndjen e brëndshme. Dhe vajta u regulova, e vura dhe që e pike, a ju e kjo, edhe kur shkoj në spital, në spitalin, për e them, Amerikan për ashtu e se jo për reklam, por puna e aturin infermireve, atu i thash, e dija unë regullin që duhet pastruar, po unë si shabë bërë të rëndë. Ti me të në letë që më grinë naturalë. Me një falë që e pikë të dhënë, por. Edhe i thash, ti pastroj? Jo, jo, dhe s'ka që jo mbaj, okej, po të bëjnë mirë, bjesh mirë, më thënë atyre. Pastaj më dhënë nuk bëjmë të gënjej. Pas lindjes? Kaluan ditë, mua, sa? Me siguri, 20 ditë po një që nuk kam qenë, pastaj ndoshta dhe diçka më shumë.